Përshëndetje. Klasa 7, lënda gjushipe. Tema mësimore, llojet e fjalive me bashkërenditje. Nga kompetenca njohuri për gjuhën, sintaks. Rezultatet e të nxënës së temës mësimore. Ju nxënës duhet të identifikoni fjalitë bashkërenditëse, të përcaktoni llojin e tyre, të diskutoni rendin e pjesëve në fjalitë bashkërenditëse, të përdorni saktë presjen në fjalitë bashkërenditëse sipas drejtshkrimit. Të ndërtoni fjali e krijime me fjali bashkërenditëse. Fjalë kyç të përdora. Fjali e përbër, pjesë bashkërenditëse, lidhës, shtuese, veçuese, kundërshtuese, përmbyllëse, rend, presje. Në mësimin e kaluar, ne e njohëm fjalitë e përbëra me bashkërenditje dhe me nënrenditje. Dhe tashmë ju i dini që fjalia e përbër me bashkërenditje lidhet me liza bashkërenditëse që qëndrojnë në mes të fjalive, shpreh marrëdhënie parazie, pjesët e saj nuk mund të futen mes njëra tjetrës dhe lidhe me liza që vendosin në krye të çdo fjalie. Sot do të trajtojmë më gjerësisht fjalitë e përbëra me bashkërenditje, të cilat janë 4 lloj, që janë shtuese, kundërshtuese, veçuese, përmbyllëse. Fjalia e përbër me bashkërenditje shtuese përdoret më shpesh nga të gjitha llojet e fjalive me bashkërenditje. Ajo shpreh një nuancë të ndryshme si kuptimore, ngjyrim e numërimi, pohues ose mohues, ngjyrim me shkak pasoj, ngjyrim me shqetësimi e të tjerë. Lidhat që shërbejnë për të ndërlidhur fjalitë e përbëra me bashkërenditje shtuese janë as, dhe, e, edhe, si edhe, hem, si, e të tjerë. Si ashtu, edhe, e të tjerë. Në shembullin qielli u vesh dhe hëna u fshe, atëherë këtu kemi dy pjesë fjalie të lidhura me lidhjen dhe. Qielli u vesh, njëra pjesë, dhe mjeti lidhës liza bashkëndise, dhe hëna u fshe është pjesa tjetër. Shikojmë rastin tjetër, as ti nuk e këndon bukur, as unë nuk i bie pianos mirë. Këtu kemi një lidhës të përsëritur as, dhe kjo tregon që tek fjalitë e përbëra me bashkëndice shtuese, presja përdoret vetëm për lidhat kur janë përsëritse. Fjalia e përbër me bashkërenditje kundërshtore. Zakonisht, kjo fjali është ndërtuar me dy pjesë, ku njëra kundërshton tjetrën, ndaj këto lloj fjalish quhen dhe marrëdhënie kundërshtore. Lidhat të cilat përdoren për këto fjalie janë kurse, megjithatë, megjithkëtë, mirëpo, ndërsa, po, por, pa, veç, vetëse, vetëm, vetëmse. Shikojmë shembullin. Ata shkuan në bregun tjetër, kurse unë erdha në shtëpi. Atëherë liza këtu kurse është një lidhje kundërshtore. Pjesët e fjalisë së përbërë me bashkërenditje kundërshtore ndahen gjithmonë me presje. Fjalia e përbërë me bashkërenditje përmbyllëse. Te kjo fjali, pjesa e dytë e fjalisë përmbyll pjesën e parë në formën e një rrëdhimi a një përfundimi. Lidhjet të cilat përmenden këtu janë andaj, ndaj, pra, prandaj. Shikojmë shembullin. Ora në kullën e shkollës ran 9 herë, pra ishte para dreke. Lidhja këtu është lidhja pra. Pjesët e fjalisë përbër me bashkërenditje përmbyllëse ndahen gjithmonë me presje. Fjalia e përbër me bashkërenditje veçuese kupton dukurin, fakte a ngjarje që përjashton njëra tjetrën. Domethënë, realizimi i njërit prej tyre veçon ose përjashton realizimin e tjetrit. Lidhja e pjesëve në fjali të tilla realizohet me anë të lidhjeve bashkërenditëse veçuese, që janë të thjeshta si o, a, ose dhe apo, ose lidhjet e përsëritura si daç, ndo, qof, her, ose e të tjerë. Ju bën për të qeshur apo ka arsye tjetër? Shikojmë pak këtu lidhjen. Ju bën për të qeshur njëra pjesë apo shmjeti lidhës? Ka arsye tjetër është pjesa tjetër.
O do të shkojmë të dy në fest, o do të qëndrojmë të dy në shtëpi. Këtu kemi listën e përsëritur o. Pra te fjalia e përbërë me bashkërenditje veçuese, presja përdoret tek lica përsërica. Pasi të keni rilexuar dhe një herë tekstin, do të punojmë në punë të pavarur ushtrimet, një i cili duhet të lidhni me shigjet fjalit e përbëra me bashkërenditje si pas lojt të tyre, si jashtuse, veçuse, kundështuse dhe përmbyllëse. Tek ushtrimi 2, do të daloni fjalit e thjeshta dhe të përbëra duke treguar lojnë e tyre, dhe tek ushtrimi 3, do të vendosni presjen si pas atyre që ne mësuam. Dhe të shtëpije, do të keni ushtrimi 6, duke shtuar fjalisë dhe një pjesë tjetër dhe bashkërenditur si pas lojt të kërkuar. Falënderit për sot, ditën e mbarë.